πάψει μια τιμόρε. Γκαντάλ, εδε πακαρίτα. Τάλο! Ατέρε, κου, εισπαιδίσια. Ζωτρίου νου και τι. Σπαρκέτε σι κονβερτάλ σήμαρ. Shko dhe gjej Felicia. Edi, jam duke vrar pak mëndjen se nga cili drejtim të shkoj. Dani! Victor, a mund të më ndihmosh? Mjaft, mjaft e mbajtë e turin të varura. Jo, nuk po i mbaj as pak. E shpondrien pak i lënduar. Ah, që po aratisesh pa më thënë gjë? Po aratisesha? Unë? Jo, unë thjeshtë po shikoja të pamjen fantastike. Sepse e di çfarë, nuk do rezistoja as 5 minuta jashtë institucioni pa mua. Mos fillo, vajzi, e di shumë mirë për fundimin. Kemi arritur në të njëtën kohë dhe do aratisemi në të njëtën kohë. Të premtoj. Në regull. Hej, Victor. Oh, jo, përse prap? Nga vjen keq dhe... Lëri të shkojnë. Ti shko në dhomën tënde. Faleminderit. Faleminderit, nëna superiore. Mjaft, shko në dhomën tënde. Dhe më lejo të them dy fjalë. Ti, duke shumë superiore. Mjaft të thash. Në rregull. Felicia, e di që e ke ëndër të bësh kërcimtare, e dim të gjithë. Por unë... E gjithë bota ka një ëndër. Por ngulit e mirë në kokë këtë. Ëndrat nuk janë realitet. Ëndrat varrosen sepse jeta është shumë e vështirë, e egër dhe e pamëshirshme. Por, në rregull. Në rregull. Një shkollë kërcimi në Paris, zonjushe vogël. Opera e Parisit e mbushur me kërcimtar dhe kërcime. Po, ti ku e gjete këtë gjë? Edhe unë kam burimet e mia. Mirë, mjaft. Mund ta shikoj edhe një herë? Jo. Të lutem. Jo, por nëse arratisesh me mua sonte, të jap fjalën e nderit. Do të çoj te kjo shkolla e kërcimit dhe do bëhesh kërcimtarja më e njohur në botë dhe unë do bëhem shpikësi më i madh i të gjitha korave. Seriozisht? A ke ndonjë plan? Një plan të shkëlqyer, një plan të denjë për genialitetin tim absolut dhe të padyshim. Prit ta shikoj. Pasi të arratisemi. Tani. Të thash pastaj. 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 Një shkollë kërcimi në Paris. Zot, pjesë e planit të brilant është edhe pula? E pranoj. Mrekulli. Po e qoj të dezertuese për t'i dhënë një ndëshkim të merituar të krye murgesha. Rehu, motor.
Emergjencë! Emergjencë! Aktivizo planin B! E jam te! Ky ishte e plani ju të shkëllqyre? Je shumë kritikuese! Për dhe ti e një ratisë si pa! Ratisë nuk është fjallë! Oh, bravo për sëri! E unë i tutë të ty! Aka një derën! Tre muajt e fundit kam studiuar pullat. Unë e di shumë mirë se si ta. Ape një derën, po jo vetë! E di shumë mirë se si ecin, ma dje di se si bëjnë vezët. Nuk eksiston as gjërës pullave të cilën unë nuk e di. Hada! Unë e quaj këto krahët e pullës! Pullat nuk fluturojnë! Por pullat kanë krahë, ato duhet të fluturojnë. I fluturon, apo jo? Mos më shgënje. Gëtura! Ju e tregoj unë, qefi, os ju! E jani, këtu ju! Miru pafë. Trasdovat! Pabesueshëm. E po e di. Viktor, ja dolëm vërtet. Po, ne vërtet ja dolëm. Unë mund ta rregulloj këtë. Por më lejo të të them që kjo ishte e vetmja gjë që kishe në djepin tënd kur të lanë përpara derës jetimore, kështu që duhet të tregohesh paksa fare pak më tepër i kujdesshëm me të. E regulova, mos më falendero. Dërsa nesër sheri, Parisi, do të jeti yni. Ah!
Mirë mëngjes, Reza Djeli. Jo, kur është era e fundit që i ke lartë dëmbët? Nuk pari, do të shikoj ku ndodhemi. Qetësou, këtu jemi në Paris. Qetësou, kam për të na kapur. Mos të dëgjoj mas edhe një zhurmë nga ty. Nuk e bëra unë. Wow! Është e pabesueshme. Parisi është i mrekullueshëm. Pra ku është shkolla e kërcimit? Qetësou, e dashur Felicia, shijoj një herë Parisin. I thajrin e tij. Përshëndetje. Wow, më pëlqejnë mustaqet e tua, monsieur. Ah, po, Parisi, qyteti i romancës, qyteti i ëndrave, qyteti i famës dhe i pasurisë, qyteti i lambadarve, qyteti i pëllumbave. A e përmenda gjë romancën? Po, e përmenda. Ku është shkolla e baletit? Këtë nuk e di. Mos u shqetëso. Jemi një skuadër. Do e gjejmë së bashku. Mendon se ishte budallëk që edhe. Mos e thuaj atë. Nuk duhet të heqim dorë nga ëndrat tona. Jemi fëmijë. Jemi vetëm. Mbase gabova që doja të realizoja ëndrën. A i mendon? Viktor? Po thoja. Viktor? Ja mirë. Se u këtu? Unë nuk di të notoj. Takohemi të kjo urë nesër në të njëtë nërë. Pavarësisht se sa rrezikshme është. Unë do të kthehem. Viktor! Se u përsëri. Mos u largo nga unë. Të lutem. Për se ke ardhur këtu, e? Ke ardhur për të vjedhur, apo jo? Po përgjith pra, ja hajdute! Unë nuk po vidja! Unë po shikoja kërcimtaren! Që një shtare! Pas brazi zgjej pa shpejt! Mi lësho duasht! Si the! Lëre të qejt vajzën,
Jo ka ardhur për të vjedhur. Nuk është ashtu. Seriozisht, nuk është e vërtet. Mendoje pak më thellë. Nëse i bën keq asaj, do të duhet të japësh llogarisë si arriti të futej këtu brenda fillimisht. Dhe a nuk duhet të ishe duke u kujdesur për ndërtesën? Do ta mbash vërtet mbi supë këtë dëshmi? Mu hiq nga sytë. Prit, ik, dil me një herë që këtu. Asgjë që të më vjedhësh. Nuk mund të flas dot. Dua thjesht të të falenderoja që më shpëtove. Më falenderove. Suksese në jetë. Më falni. Po, kush ishte ajo kërcimtarja në skenë? Rozita Mori, balerinë e parë e trupës operës. Wow. Dhe ajo që bëri, ai kërcim i çmendur ishte i papar. Edhe ti kërcimtarje? Jam pastruese, dhe ti po ma acaron pak si shumë, largohu që këtej. Po ti je personi i parë që të regove mirësjellje ndaj meje. Kam humbur kontaktet me shokun tim të ngushtë. Nuk kam se ku të shkoj. Dhe jam jetime. Përpjekje e bukur, por unë i urej fëmijët. Sidomos jetimet. Dhe shko gjendo një tjetër. Shkallët, Odet, shkallët janë për turp. Pres të ftuar nesër pas dite dhe dua që shtëpia ime të jetë pastër funde krye. Ju kuptoj shumë mirë, zon. Nëse ti më kupton, pse po futesh në dhomën tënde? Më lejonit ju ndimoj. Largohu që këtu. Ke nevoj për mua? Unë di të pastroj. Në fakt, më njojnë me emrin pastruesja. Unë jam e re, kombot e mi janë të forta të tuat jo. Dhe i kesh më të letë punën nëse të ndimoj unë. Ke ndërmën të vish? Wow, qënë kanë shumë shkallë. Ti je pastruesja këtu? Po, dhe mund të qëndrosh me mua derisa të bëhesh zonja vetes. Por me një kusht ama. Zdua më asnjë pyetje. Sa kohë mund të qëndroj? Oh, edhe kjo pyetje ishte. Me qëra fjala, kush ishte ajo shtriga atje? Regjin Lehot, është pronarja ndërtesës. Dhe ajo i ha jetimet ku qalash me flokë këtë bisht. Hani pastro. Sa ko ke që punon këtu këndë një nofti, do t'a dishti më thërasin mua, do kem krevatin tim tuk, cilër supa jo të e preferuar. A gërhet kur fletë, për në mëngjes ngri e sherët, cilë e shfrutu ti preferuar, qëfar ha për mëngjes, mua më përqen shumë bagjeta me reqet. Vërtet thua? Ti punon atje, kështu që duhet i njosh njerëzit. A mund të më ndimosh? As mos shpreso ko. Lëvizje që bëri balerin atje, ishin pa dyshim magjike. Më përqen shumë të kërci. Po ty të përqen kërcimi? Nga që qalon pa kurecë? Ngri unë këmbë. Po, zonjë. Kush është kjo? Askush. Ajo po më ndimon. Do t'a ushqesh ti me parat e tua? Po, zonjë. Dua t'a i rosësht dhe t'e kurosësht të lintat. Tani. Nuk është e pastra. Thank you.
shërbëtorët trokasin para se të hynë. Po ti kush je? Unë jam Felicia, punoj me Odetën. Pastroj. Në regull, mbarova, miru pafshim. Fritz, pion e vogël, ti po më përgjoje mua, apo jo? Nuk mendoj kështu. Po, ato po bëje. Ti po admiroje kërcimtaren më të mirë që ke parë ndonjëherë. A nuk është kështu, spion e vogël? Nuk je kërcimtarja më e mirë që kam parë. Dje pa është një... Mosu të regoj pa edukat! Po ti je një balerin? Do të bëhem. Unë dhe mami jemi në pritje të një letre për të pranuar në opera. Jam shumë e talentuar. Plus, rektori ha dark në restorantin e mami tim, sepse i pëlqen shumë gatimi prindve. Kështu që, në këtë periudhë, pas një viti, unë do të jem një balerinë e famshme. Balerinë? Edhe unë? Një kontroll realiteti, mjushe e vogël. Ti je një hiq, ndërsa unë jam një yll, ndërsa ti thjesht sillesh rreth meje. Çfarë është ajo? Mos më ke vjedhur ndonjë gjë mua. Jo. Ma trego. Po çfarë është kjo? Është e imja. Është shumë e çmuar. Oh. Jam e sigurt. Kafe. Jo! Thomas. Një letër për zonjën Regine Lehotë dhe zonjushën Camille nga opera. Në letër shkruar me dorë, e vullosur me boje blu. Oh, sa e pasjellshme! Fëmijët e sotëm nuk din të sirren. Ti nuk je zonjusha Camila. Sigurisht që jam. Jo, nuk je. Të herë do t'i telefonoj policis. Policis? Policis? Jo, po pse? La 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 la. Çfarë po ndodh këtu? Vajza thotë se është zonjusha Camila. A je ti Camila Lot? Po? Ajo është Camille Lehot! Ktheu në vendin tënd të punës, miku im. Në rregull. Ishte herë dhe zonjusha Lehot. Është kënaqësi. Kënaqësi. Unë jam August Emanuel Vokorbehil, drejtori i operas. I je këtu sepse mamaja jote servir brinjët më të mira në Paris. Oh, shpresoj që të kërcesh po aq mirë. Sigurisht. When I look in the light, I foresee myself shine on the dance floor. But I won't get it right till I stop asking why and just let it go. Sometimes I take a look at my life, take a look at my life and say, oh, oh, oh. Wanna get it, yeah, gotta get it, don't leave a particle. Looking for the rainbow. I nuk je kërcimtare, apo jo? Po, ashtu jam. Po, i do t'jam mërë të mundje. Dhe u në klasën të ndërën... Në regu? Oh, mjeshtri baletit të gjitha korave! Koreografi më i talentuar i universit për te ti! A i është i pashëm, a i është elegant, a i është i fort, a i është i pushtetshëm, a i është i duhuri! Të duhet ndonjë gjë për meje? Po ti nga e dje, po, e kam futur Camille Lehot në klasën tënë. Oh. Faleminderit shumë. Përshëndetje. Mirë. Super. Jam Felicia. Felicia? Jo, më falë. Jam f-f-f...
Me fat që jam këtu, jam shumë me fat dhe quhem Kamil. Në regull, unë jam Nora, por mua që të gjithë më të rasin Nora. Sepse, është emri që përshtatet me fityrën. Hej, ti duhet të bësh nxemjen. Nxemjen? O, oh, zot, kjo është që mënduri. Ma merë mëndja se ti e re, dashur. Nga e dalon këtë gjëti? Kush është ai? Po bën shaka apo jo? Është Louis Merante, mjeshtri i baletit, koreograf me famë botërore. Njeriu që performoi më shumë padijeshka se kushdo tjetër solo. Pa, dhe çfarë? Rrotullime. Rrotullime të vështira. 187 gjithsej. Dhe më njëherë pas kësaj, boli. Qetësi, zonjusha. Pozicioni i parë, pozicioni i dytë. Çfarë? I treti, i katërti, dhe qëndroni në të pestin. Sot është një ditë e rëndësishme. I kam mbledhur të gjithë balerinat e para për një audicion për rolin e Klarës në shfaqjen Arthyes, që do t'jepet në vigjilje të kryshlindjeve me yllin Rosita Mori. Rosita? Rosita Mori? Nuk mund t'a besoj dot. Pra, çdo vajzë që ndodhet në këtë klasë ka mundësim për të kërcyer në baletin tim të ri, përveç teje. Jeni punuar të gjitha shumë, përveç teje. Ndodheni këtu sepse jeni të talentuara dhe keni vullnet. Përveç meje. Shumë sakt. Duke filluar që nga nesër do filloj audicioni. Çdo ditë do të eliminohet njëra prej jush. Prandaj nesër, vogluse e pasur, pavarësisht lidhjeve të cilat të kanë sjellë këtu, do të eliminohesh ti. Por mamaja ime servir brinjët më të mira. Unë jam një vegetarian. I pari, i dyti, jo. I dyti, i treti, i katërti, i pesti, i pari, i dyti, shëndetje. I gjashti. Bonjour, madame. Hej, si je? Jo, jo, për gjashta e po, nuk ka. E po, unë jam shumë i gëzuar që jam duke të parë sot. Po, je ti, Viktor. Për shëndetje. Kam kaq shumë gjëra për të treguar ty. Edhe unë. Wow, të erë që nga thyër keq fare. Mund ta rregullosh dot? Mos u shqetëso, merrem unë me këtë. Por jam fituesi i bastit ton të vogël. Cilit bast? A prapër atë se kush e bën ëndrrën në realitet. Dhe unë do të bëhem një shpikës. Vërtet? Je thjesht xheloze se për 24 orë kam gjetur punë tek njeriu i cili po ndërton këtë këtu. E goditë shumë kokën kur e tek barka? Jo. Je pasdite, a të kujtohet pasi ne u ndam bashk? Para një shëtitje të qetë rrugëve të Parisit. Gjithçka shkonte shumë mirë, krejtësisht mirë. Nuk isha as pak i friksuar. Takova disa vendas të dashur që më ndihmuan të gjeja rrugën. Dhe nuk e për ta besuar këtë, përfundova te klubi Breton ku më dhan një pritje të mirë dhe të ngrohtë dhe miqësore. Më mirë pritën si vllajin e tyre, si birë, si nipin e tyre. Dhe pastaj takova një super tip që quaj Maturon. Bisedua, qeshëm, kërcyem së bashku, dhe pastaj shoku i miri më i mirë dhe unë vendosëm të shkonim në shtëpinë e tij. E këtë nuk e për ta besuar kur. A i po punonte në studion e Gustav Eiffelit. Shpikësi më i sjellshëm, më i miri dhe më magnetik në të gjithë botën. A unë do të jem krau i djathtë i inxhinierit më të famshëm. Oh, dhe kam riparuar krahët e mi të pulës. Tani po punoj për kombinimin e shpejtësisë së ajrit me sistemin e kapjes fibrotik dhe po bëj një balon. Wow. Edhe unë kam bërë për parime. Jo, jam kërcimtare. Po. Po, një studente në opera. Edhe së shpejti do të jem një balerinë e parë në operën e Parisit. Ti një kërcimtare në opera, në rregull. Por a mund ta di se si arritë të shkosh deri tek opera? Nga dera, pash disa drita dhe binjështare. Mirë. Bëhet fjalë për Kamil Lëhot. Është ajo që më theu kutinë e muzikës. Binjështare. Ajo donte të më kërkonte falje. Binjështare. Më lër të mbaroj. Kështu që më dha letrën që e pranonte në opera. Gënjen. Sa herë që gënjen, ty të dridhet hunda. Je shobilofsab. Hm? I kam mbjedhur identitetin. Çfarë? E ja bodhe. Mos të kaj kur mendja. Oh! Oh oh. Viktor. Viktor! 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 Theu këtu! Mos u lë
përsëri. Dhe për të mbyllur, spar katat. Tani, ngrihuni. Mësimi mbaroi, dhe personi që do të largohet për sot je ti. I ke energjinë e një plumbi, por delikatesën e një elefanti të depresionuar. Bëj gati plaçkat. Ngrihu një ju lutem, zënjush. Por më përqenë të rikëtu. Ngrihu tani. Kam gecur. Zireni që këtu ata. Nuk the një person në çdo leksion? Shumë mirë. Deri në audicionin e radhës. Atëherë do t'jetë një lamë të mirë e vërtet. Merante më urenë. O, mos e me ndokëtë. Ashtu ka të falurën e. Jo. A ju ka të drejt, a i të uren. Nëse do të munte, do të t'i thyen të gjunjët me shkopin e ti. Nuk kam as një shans. Ka gjithmon një shans. Jo, gjithmon, ky mund t'jet një nga to raste që nuk ka as edhe një shans. Po, kam shumë dëshirë të qëndroj. Atëherë ke 12 orë për t'u ushtruar pa ndalim. Të gjo, duhet të shtysh veten që të punosh edhe më shumë. Kush është ai? Rudi është balerini më i mirë. Fituesi i çmimit, balerini me moza të ngritura i operës. E adhuroj atë. Është kaq bjond. Miau. Uf. Ju e rektu, apo jo? Po. Ajo është Camila. Ai ka dy sy. I ke shpirt, Kamil. Por kërcimi yt. Për faqet zes. Që duket veti ati? Do të qiemi sërish, Minushka. Vetëm në ëndrat e tua. Felicia? Çfarë je duke bërë këtu? Mund të ta shpjegoj. Nuk ke se çfarë të më shpjegosh. Prit, prit pak. Më vjen keq, të kërkoj shumë falje. Nëse do të kishte një fjalë më të madhe do të thoja. Të lejova të hyje në jetën time dhe më gënjeve. Nuk më pëlqejnë gënjeshtrat. Unë mund të humbas punën për fajin tënd. E kuptoj. Unë i bëra lëmsh gjërat, por ti nuk më kupton mua. Që kur kam qenë e vogël kam dashur të kërcej. Edhe kur pashë rësit e mërin që interpretonte me ato lëvizje të bukura, e kuptova se çfarë doja të bëhesha. Kuptova që ëndra ime mund të realizohej. E di që është e vështirë të kuptohet. Ti e urren kërcimin. Por, unë thjesht dua që ti ta dish. Më vjen vërtet shumë keq. Oh.
letër? Nuk ka asnjë letër. Sa po të vi letra, masi. E kuptuat? Mund të kërcesh? Po. Të paktën kështu mendoj. Servitja fillon nesër në orën 5 të mëngjesit. Mësuese je ti? Ke ndonjë alternativë tjetër? 5 të mëngjesit? Koha për të ushtruar. Hidhu dhe bjeri zilës. Po pse? Jesh të bëje. Nuk do që unë të kërcej? Lëri fjallët. Hidhu dhe bjeri zilës. Për sëri. Te që do stërviteshim ne. Ato po bëjmë. Vazhdo. Felicia, të mungon saktësia dhe delikatesa. Ke pak ose as pak sensin e ritmit, nuk ke ekuilibër, hir dhe shan. Ha, tani, nuk mund t'i dalosh të gjitha to me një hedhje. Apo mundesh? Pra mundesh. E parë pozitivisht ke energji në një plumbi, por gjithashtu ke delikatesën e një elefanti të depresionuar. Ej, me rande përdori po të njëjtat fjalë. Pas 10 vitesh pastrimi mëson disa gjëra. Në rregull. Dhe tani hidhu, bjeri ziles, ulu dhe mos e spërkat ujin. Kjo është e pamundur. Mendova se e kishe ëndër që të kërceje. Në rregull. Pra... Ishte edhe aq keq. Ishte një katastrofë, e mbështjellë me tmerrin vet, me anën më të keqe të së keqes. Tata. Ja ty, unë, lartë. Është e preku mueshme! Tregova i pasjellshëm radhën e fundit që u takuam. Kështu që më lejo të prezantohem. Unë quhem Rudolf Dimitrov Stanislav Artiem Rankovski i tretë. Nga mundësi e gjërë emrash. Mos e prit mendjen. Të gjithë më duket i vështirë në fillim. Por ti dhe unë jemi të veçantë. Ne nuk mund të ndjekim rregulla idiote, apo jo? E si të ecën me këtë shprehje me vajzat? S'esh për vajzat. Vetëm ty ta them këtë, Kamil. Vetëm ty. Minuska! Andi është mirë, Kamil? Po, jam mirë.
është ky djali Rudolfi, i cili na rezulton që është një princ i vërtet rus. Me kështjell, pallojnë shumë gjyrësh, moza të ngritura, mençojnë në çatin operës, dhe mi kishte ngulur syt, ja kështu. Pastaj kështu. Dhe pastaj kështu. Pritë, një djalë, po çfarë lloj djali po thua? Pallojnë, për çfarë mollzash po flet? Quaj Rudolf? Është thjesht shok, më tha se do të bëhem gjithçka që dua të jem. Dhe unë ta kam thënë këtë. Por është i thellë gjithashtu. I thellë? E po, mirë, edhe unë kam këto. Ta-da! Uhu, dy erë. Po, janë dy erë për në studion e shefit tim të ri, inxhinierit, gjeniut. O të shosh prapa kësaj dere, mua do të më duaj të të prisja. Me sa duke duhet të më vrasësh atëherë. Oh la la. Çfarë është ajo? Statuja e pubertetit. Së shpeti niset për në Amerikë. Por kjo gjë është një super sekret, e kështu që ti nuk e parë asgjë. Në rregull. Mirë pra, kjo është zyra ime. Kjo është shtëpia e ideve të mëdha gjeniale. Për shembull, tu dallojmë planet e krave të pulës versioni 3. Wow! Për momentin, unë dhe shefim po punojmë për disa shpikje të rëndësishme. Ai më thret njeriu në ti të ideve. Di ti përdorësh të gjitha këto pajisje? Akoma jo. Por unë karige. Hej, Victor. Kishe të drejtë. Ëndrat mund të bëhen realitet. Pozicion i parë, i dytë, i tretë, i katërt, i pestë. Këto pesë pozicione formojnë bazën e gjithçkaje. Pozicion i parë, i dytë, i tretë, i katërt, i pestë. Tani hidhu. Pozicion i parë, i dytë, i tretë, i katërt, i pestë. Dhe pozo. Dhe buzë qesh. Kur lodhesh, atëherë bën përmirësime. Ti ke qenë në kërcimtare, apo jo? S'dua më pyetje. Përsëri. Për ta arritur, mund të duhet të ngrihesh në majtë gishtave. Ndjeje ekuilibrin. Gishtat e tu të këmbëve duhet të jenë fleksibël si thuprat e shelkut dhe të forta si një shkëmb. Pozicion i parë. Nuk lejohen duart. Çfarë? Tani provoje kështu. Ti ke qenë kërcimtare apo jo? Sigurisht që kam qenë kërcimtare, Sherlock Holmes. Për të bërë piruet, duhet të kontrollosh më së miri marrjen e mendve. Ngulja syt një pike dhe mos e hiq vështrimin që aty. Mirë, tani eja tek unë dhe mos e derdh ujin. Gëzuar, gëzuar. Për që të prezentosh këmbën e majt ma të të djaz, qiko nëse do të bashkëpunojnë ndë një dit. Kenjë të ardhme të shkëllqyër për para, si shqitë se qirinsh. Pozicioni parë, i dyti, i treti, i katërti, dhe ruani në të pestin. Faleminderit, zonjusha. Kjo ishte më mirë. Faleminderit.
Jam gati të bëj atë kërcimin e çmendur. Dhe unë jam perëndesha Josephine. Po, unë jam. Sigurisht që je. Por ka një ndryshim midis të qenurit gati dhe të jesh gati ta bësh mirë. Për këtë arsye servitemi çdo ditë. Vetëm këtë kemi bërë. Dhe pastaj do të jesh gati kur ti përgjigjesh pyetjes për çfarë kërcen. I jam përgjigjur. Është me. Me qëra fjala, a i kërcimi që mëndu quhet Le Grand Jeté, edhe ti nuk je gati. Po ti po kërcen, apo po bën kung fu? Na bëre shumë për të qeshur. Ky është Viktori, jemi arratisur së bashku nga jetimoria. Për shëndetje, më pëlqen shumë për parësja juaj. Me sa duke do të dalësh sonte në darkë. Po. Nëse sjell von, do të të shkurtoj 15 cm. Sigurisht, sigurisht, sigurisht. Është një natë e kthjellët dhe e qetë, kështu. Muzik breton? Shpresoj që nesër të shfaqesh me pak më shumë dinjitet se sot. Gjithsesi sonte ishte një performancë e mirë. Faleminderit zotri. Nuk e kam ide sepse je e lumtur, por është mrekulli. E po, bëj mirë ty brënda. Kam audicionin nesër. Sigurisht, gjumë të ëmbël dhe unë... Çfar? E po, unë mendoj se... Mendoj se je fantastike. Faleminderit. Çfar je duke bërë? Asgjë. Unë thjesht po shtriqesha. Oh, isha më pirë shumë. Në regull, pra po iki më mirë. I pa mënd, i pa mënd, i pa mënd. Ej, Viktor. I ja kalova. Shumë bukur. Faleminderit. Natën e mirë, Felicia. Oh, më falë. Mademoiselle Camille Le Hot. Poster, dua të futet në burg. Ajo më ka vjedhur jetën, derin tim edhe emrin tim. Unë dua të më kthehet. E te pruat. Në rregull. Si quhesh, zonjush? Mua më quajnë Felicia Lebras. Vi nga jetimoria nga Britania. Nuk isha qëllim të lëndoja Kamilën, thjesht doja të isha pjesë e operas dhe... Më falni. Në rregull. Tradhtare! Ti e di këtë!
I godite pas shpine. Je e pushuar nga puna. Qetësi. Në rregull. Ju pëlqen apo jo, kjo është marrveshja ime. Zonjusha Lehot, mund të vini në mësimet e balerinave primarëve duke filluar që nesër. Dhe gjithashtu do të jesh pjesë e audicioneve për rolin e shfaqjes arthyese. Por dua të tregojmë qartë, nëse pushon zonjën Odet, unë do të heq Kamilën. Ti. Ti e ke nisur shumë keq në leksione dhe ke gënjur dhe ke mashtruar për të marrë pjesë. Por gjithashtu po tregon një premtim të madh. Ke punuar shumë dhe ke shfaqur dedikimin tënd. Duhet të kesh një mësuese të mirë. Ashtu që edhe ti mund të vazhdosh me audicionet. Nëse fiton rolin në shfaqjen arthyese, me të drejtë mund të bësh një balerinë primare. Nëse nuk e fiton rolin, atëherë duhet të largohesh nga opera. Isha i qartë? Po. Po për ju isha i qartë, madam? Qartë. Atëherë, Felicia Lebras nga Britania, e ardhmja jote në opera është në dorën tënde. Po si kur ajo tjetë e zonja, mami? Do të fitosha të pjesë më dëgjove. Dua të marrë hak. Dhe do e marrë të. Edhe fshirja në bënd të duket e hishme. Ka qënë kërcimtare e zonja, apo jo? Jo vetëm e zonja, më e mira e brezit e saj. Dhe pasta i ra një zjarë në skenë. Oh, po kjo për çfarë ishte? Për gjithçka. Nuk kemi kohë për këto. Po flasim për të ardhmen tënde tani. Ke vetëm një kundërshtare. Kamilën. Unë e kam parë atë. E njohë mirë. Teknika saj është e përsosur dhe është më e fortë se sa duket. Është shumë e saktë, e mprehtë dhe humbja nuk bën pjesë në fjalorin e saj. Larg, poshtë, larg, poshtë, larg, poshtë, përsëri, larg, poshtë, larg, poshtë, larg, poshtë, larg, poshtë. Lodhja është për të shtakët, lo për ty, poshtë atani, do të afitroj pa tjetër atë pjesë. Nëse përpiqesh ta luftosh në terrenin e saj, do të dështosh. Ushqyerja jote vuan nga ushqimi pakët. Muskujt e tu janë si bukfiqe. Shkurtimisht, zyrtarisht, do poshtërohesh. Bisede e bukur përgatitje. Pra, si mund ta fitoj rolin? Mund ta fitosh këtë rol, sepse ke diçka që ajo vetëm mund ta ndërroj. Pasionin. Zhvillohu mbi këtë. Ndjeje zemrimin tënd dhe dhimbjen, pikëllimin tënd dhe gëzimin tënd, dhe shfaqi të gjitha kur kërcen. Jetoje muzikën, ndjeje. Çdo notë, çdo tingull, çdo harmoni duhet t'i jap dridhje trupit tënd, nga maja e flokëve deri në majat e gishtave të këmbëve. Dhe atëherë, dhe vetëm atëherë, do e mposhtësh atë. Në rregull, personi që do të largohet për sot është... Ky është fundi i rrugëtimit, zonjush Nora. Cilës rrugë? Oh, u skualifikova. Ti më pëlqen. Munde këta. Kamil dhe Felicia, në mëngjes në orën 8 fiks, do mësojmë se cila për jush do të ketë nderin të kërcej në rolin e Klarës në shfaqjen arthyese me Rozitën. Këshilla ime e vetme është që të jepni gjithçka që keni, zonjusha. Ti e përmirësuar shumë, mjush e vogël e keqe, por nesër e përzgjedhura e tyre do të jem unë. Do ta shohim. Ti mund të stërvitesh sa të duash. Mund të ushtrohesh 24 orë në ditë, por ti gjithmonë do të jesh një zero. Un jam dikushi. E kushi e saktësisht? Mu përgjish pra, kush je ti? Ti je një hiq. Një hiq. Ajo gabon, e diti.
Ti nuk je vetme. Çfarë? Hej! Ti më ke mua. Dhe di shumë mirë se çfarë do të bëjmë. Sonte, për të provuar lidhjen tonë, do të bëjmë një fest të vogël romantike vetëm për ne. Të ofroj ty kullën Eiffel. Të ofroj fishek zjarri. Sonte, në 7 të mbrëmjes. Duhet të stërvitem. Ti nuk ke nevojë të stërvitesh. Nuk ke pse ta dish se kush je. Ti je veçantë. Thuaj edhe një herë. Sonte. Felicia, kam kënaqësinë më të madhe të sjell përpara teje. Jo. Viktor, jam në audicionin final. Wow, urimet e mia. Edhe un kam lajme fantastike gjithashtu. Shefi më në fund më foli dhe më tha: "Ish mund nga këmbët e mia ti morë mutacion biologjik." Jo. Është gjë e mirë apo jo? Ti nuk e klas. Çfarë? Un s'kam klas? Rudi ka klas. Prap Rudi? Çfarë? Mos është gjë i dashuri jot tani? Jo. Un dhe ai kemi një lidhje të veçantë. Në rregull, në rregull. Ti fitove. Un do të tregoj klasë lidhje shumë të veçantë. Zonjush Dark, un edhe ti sonte me thik dhe pirunj elegant, peceta në orën 7 të mbrëmjes, kam bananën veriore të kullës. Ishte kjo një po? Po. Kjo ishte po. Ulu, kam diçka për ty. Kanë qënë të minjat, tani janë të tuat. Wow, faleminderit. Mirë pra, mjaft folëm tani. Ha dhe pastaj do praktikohemi për nesër. Qfar? E bo unë, e kam lënë të dalë me Rudin. A i më thot që jam gati, më thot që jam e veçant. Përse kërcen Felicia? Mjaft të ma bëre këtë pyetje. Kur unë isha balerin, natën për para një audicioni, u stërvita dhe pasaj po pushoje. Po më përretë Rudi. Qëndro. Jo, nuk je mamaja ime. Oh. Më falë, fola po më nduar. Mirë, ikat herë. Oh. Shiko e pak zogun. Jo, më shiko mua. Shiko pak zogun, pra jo, më shiko mua. Kjo është një poem që e kam kompozuar për nderin tënd. Po, një poem. Shikoje, zogun, pra. Luturon i lirë në qiel. Askush nuk mund të zërë. Një piu, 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 piu. Ko, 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 ko. A të pëlqeu? Ishte, e po... Originale. E di këtë. Faleminderit. Eja paspije, Minushka. Eja shkojmë në maj. Te kyje. Në regull, Meti. A e bëjmë një provë? Muzikë, të lutem. Muzikë klasike. Në regull, por nuk është të pjetha që di më mirë. Oh, jo, jo. Mjaft, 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 mjaft. Luaj muzikë breton, por butësisht në romanticitet. Dhe kjo ka për t'ja hequr trurin. Ajo do t'vi, do të busqeshi. Dhe unë do kem një pamje të zymë dhe misterioze. Pastaj do i zgjas kutinë e muzikës. Dhe ajo do jetë, ho, ho, me marje mënç. Unë nuk marrë vërë shumë nga vajzat. Të jemi sinqertë, për mua janë një mister. Por një gjë unë e di shumë mirë, kjo vajza nuk do t'vi. Je një pa mandiri dhe i pa fajshëm sigurisht që do t'vi. Që tani mund të ndjejë aromën e saj. Oh, jo! Një lypës i shpifër! Ah, Parisi është i infektuar nga lypsit më të shpifër! Mos ki frikë! Por unë... Qëci, më diq mua. Mos ki frikë. Kam mësuar një teknik luftimi. Mbështetet një kërcimin kozak. Mos u bëj që sharak. Mirë, ndalo aty. Ai është shoku im. Oh, mos është ndonjë lloj shakaje? Jo, ky është Viktori. Ne jemi rritur bashkë. Oh, zot i madh. Mos është për të qeshur? Shok, domethënë. Po nëse jemi shok, pse dukesh kaq e turpëruar? Nuk dukem e turpëruar. Oh, ashtu je. Më vjen shumë keq për ty, Felicia. Oh, ti je xheloz. Jo.
që kur ke filluar të shkosh në opera, kush po përpiqesh të bësh? Merresh me këtë asparagun e madh vleshator? Ti e vërtet për të ardhur keq. Wow, wow, wow. Spakoj. Unë do të të hidhi aty në tokë me një lëvizje të gishtit tim të vogël. Kjo do të më bënte gishtin tim shumë pis, dhe merë të keqe. Po, unë jam i pisët. Por të paktën, nuk rrej gjithë ditën me geta në përkëm. Nuk mund ta besoj këtë. Është musa ime ajo. Vërtet? E po është gjithashtu, ashtu siç e the edhe ti, por më shumë se sa ty, more, asparag. Ha, ha, ha. Haj, haj. Ndaloni. Ju jeni të dy truthar. Në rregull. E po, miru pafshim atëherë. E po, miru pafshim. Kjo ishte shumë e ullët. Jo, audicioni. Jam i sigurt që ky kujdesti produksioni arthyesi ka për të gjën me të... Faleminderit, zënjush. Jetimi është me vones. Konkurimi mbaroi. E po, me që Felicia nuk dënjoj të vinte në audicion, atëherë, unë them që Kamila do të kërcej me Rozitën. Prisni, prisni, jam këtu. Ju lutem, më lejoni të kërcej. Mori fund, nuk arin të kuptosh. Tani, uluni. Unë ju kërkoj ndjes. A ke fjetur më rëm? Jo, shumë. Jesë tërvitur, dje. Jo. Përse? Në rregull, muzik. Filloj e përsëri. Ajo u rrezua, duhet ta përjashtosh. Filloj e përsëri. A e mbën mund marrëveshjen tonë? Kamil, ti do të kesh nderin të kërcesh në rolin e Klerës në shfaqin arthyesi. Mendove se do përfundoje me kaqë, miushe popull. Më lërso! Jo! O, jo. Felicia! Të lutem. Odet! Jo! Odet! Felicia! Nuk ke për ta parë më kur atë. Edhe sigurisht që je pushuar. Felicia!
Jam këtu. Oh, e po, mirë pra mirë. Ka humbur gëzimin e shpirtit. Mblidhe veten, more, i pamend. E di, edhe mua më mungon. Paradisesha, por ishte e kotë dhe ti më kapre. Kështu që të kërkoj shumë djezë dhe po këthehem në dhomën e gjumit. Ja këtej, shpejt! Ha? Faleminderit. Shko tani. Të të ndihmoj. Ke nevoj për mua. Unë mund të pastroj. Pastruesja zhurmues është emrimi dytë. Në fakt, unë kam nevoj për ty. Dua të qëndroj me ty. Vjen shumë keq, më ke munguar shumë. Edhe mua. Eja pak. Miranda më ka dhënë një dhomë në Papa Fingo.
Ka një cep të vogël edhe për ty. Una fillon fiks në 6, një orë pushim në drek. 6 të mëngjesit? Të betohem që nuk është këtu. Ke ndonjë ide se kur kthehet? Të lutem. E po, në fakt të... Jo, nuk e di këtë. Të lutem, do i thuar se më vjen keq, jam treguar e pasjellshme, dhe mendje lehtë, e trash, të rollake, dhe e vrazhd, thuaj Viktorit që është shoku i më i mirë, i të gjithë korave. Kjo këtu është dora ime tjetër, në faktu kam tre duar edhe katër këmbë. Faleminderit. S'ka përse. Miru pafshim pra. Pafshim, Viktor. Jo, nuk foli, ai. Ai nuk është këtu. Kujta merr të mendja. Ai thjesht duket si humbur kur i shikon në pamje të parë. Ai nuk do të flas më kurrë me mua. Do të të flas. Jo. Ja ku filloi. Mjaft. Jefton si akull. Zonjush lëhot, ke performancën sonte dhe deri më tani nuk e pik emocioni. Por un po bëj saktësisht hapat që më the ti. Nuk është e mjaftueshme të bësh vetëm hapat. Gjej ndonjë inat ose ndonjë dhimbje, ndonjë dashuri, por gjej diçka, zonjush. Asaj i mungon kjo. Sonte do të jetë dukshme. Mirë, un po shkoj të laj shkallët kryesore, ndërsa ti mbaro këtu. Në rregull. Lëre, ma këthe shpejt. Sa e marrë që u tregova? Nuk e hodha aqë forca duaj, hele parë! Mos bëj të njëjtin gabim. Përse po largohesh, ke frikë se mos të po shtërojnë? Me sa duket ke nevoj për të ushtruar. Nuk je as pak gati për shfaqen. Do të të tregoj se si duhet të duket një kërcimtare vëthet. Je sigurt për këtë? Mbylle, sonte këto vende do t'jenë plotë. I gjithë Parisi do të më shikoj mua, do më admiroj mua. Ose jo. Unë të thash një herë, ti e një hiqë, Miusha. Gjithmonë ashtu do t'jesh. Ka vetëm një mënyrë për t'a zbuluar. Mu këtu, në këtë qast. Ti mund t'ja dalësh. Thank you.
Breslan se zonjusha, më lejoni t'ju bëj të dyjave një pyetje të rëndësishme tani. Përse kërceni? E pa, unë kërcej sepse... Kërcej sepse... Sepse... Më detyron mami ta bëj. Sepse ka qenë gjithmonë pjesë e jetës ime. Është në kujtimet e mia me mamin kur isha e vogël. Dhe tani është këtu falodetës. Më bën të jetoj. Të jem vetvetja. Duhet të kërcej ajo. U treguat shumë e sinqertë, zonjush lehot dhe e guximshme. Mund të kesh një të ardhmen në operë nëse do. Felicia, sonte ti do të kërcesh në shfaqjen Arthyse. Isha e shkëlqyer. Ju lumë, bukuroshat e mia. Na lumë, bukur. Voilà! Do t'i quaj krahët e pëllumbit. Ah, mrekulli. Për nuk jam i sigurt nëse duhet i pravoj. Jeto me rrezikun me ti. Dhe unë të premtoj që kjo gjë ka për të funksionuar me siguri. Vizit e këndës me. Me ti, a mund të në lësh pak vetëm të lutën? E kur? Me ti, vetëm. Oh, tani. E për mirë. Thonë të do kërcej në opera. Dua që të jesh aty. Vërtet? Vërtet. Ti më pëlqen, Felicia. Ti më bën të qesh. Më bën të qaj një kosi. Je i çuditshëm. Nuk e ndimon dot tani. Në fillim mashtron vajzën time. Pastaj i bjedh identitetin. Mami, ndalo. Tani përpiqesh se në marrësh nderin edhe të ardhmen tonë. Mami, mendon se mund të ma hedhësh vajzën kundër edhe të dalësh pa u lëkur? Askush nuk vajzë do të bëjë. Ndalo, mami, e trembe. Mjaft. Erën e fundit që u vonua kaq shumë nuk përfundoi mirë. Motra e ti pinjake, qëfar ndodhi? Një zonjë madhe dhe frikësme, po ndjek dasurin të ndesi për statujës për të varë. Qëfar? Dhe gjithashtu, kam frikësë më shpëtoj. Jepi, shpejt, shpëtoj ato! Meti, krahët e pëllumbit. Është kurora e fundit që të prekësh sonte. Viktima një aksidenti të tmerrsh në natën tënde të interpretimit. Do kesh diçka të përbashkët me Odetën. Të dyja keni qenë kërcimtare. Felicia! Bonisa! Oh-oh! E në rregull. Në rregull. Oh! Oh-oh! Ah!
mos u shqetëso, do të arrim në kohë. Falem, po! Do të jemi atje në kohë. Në versionin e tretë do ishte mirë t'i vendosje frena. A mund të thuash që unë shpika diçka dhe që ajo funksionon? Po, mundem. Atere, thuaje. Victor François Xavier i pari, ti je një shpikës vërtet i madh. Faleminderit. Je gati. Atëherë kërce, prej këtu. Dhe ti fitove bastin. E bëre ëndrën tënde realitet. Leta ndezim të gjithë Parisin. Në versionin e tretë do ishte mirë t'i vendosje frena. A mund të thuash që unë shpika diçka dhe që ajo funksionon? Po, mundem. Atere, thuaje. Ajo vërtet, tani është e dashura ime.
score sitting in the sun, waiting for the passing trains, wishing you were here and wishing we could run, wishing we could run away, right across the river in a town so small. But these are gonna change us when they start to fall. Take us to the city, we will have it all, we'll have it all.